Ndërtimi i hidrocentralit dhe i fabrikës së ujit në thirr të Mirditës, përveç se po dëmton natyrën, po rrezikon rrëshqepullin e Ballkanit dhe Ariun e Murr, kafsh të cilat kanë ngritur streh në parkun natyror të Munellës. Shqetësimi është ngritur nga ekspertët e organizatës për ruajtjen dhe mbrojtjen e mjedisit natyror në Shqipëri. Një ndikim shumë negativ në rënjen e popullatës së rreqit Ballkanit, ku aktualisht janë identifikuar rreth 2-3 individ në gjithë të rajon, pra jemi në një situatë shumë kritike. Këtë zonë ta mbrojnë, ashtu sikurse ligjet e Shqipërisë janë bërë për ta mbrojtur, ashtu sikurse zona ka status i zonë mbrojtur. Kjo do të thotë që ata të mos arrin të shohin më. Fëmijët që do rriten në të ardhmen, të mos kenë një imazh të këtyre gjallësave, të mos kenë një imazh natyrës, të pemëve, të pyllit. Rrëshqepulli i Ballkanit është lloj më i rrezikuar në nivel kombëtar edhe europian, ndaj apelohet për mbrojtjen e parkut natyror të Munellës, zonë të cilën ka ngritur streh kjo specie, e cila mbrohet nga një sër ligjesh dhe konventash ndërkombëtare, të cilat Shqipëria i ka ratifikuar. Ndërkohë prej një jave banorët e fshatrave Thirr, Sang dhe Hebe janë vendosur në çadra për të mos lejuar kompaninë të vijojë ndërtimet e palishme. Të rezistojmë, të mos lejojmë që të grabitet burimet ujore, të mos lejojmë që të kryet kjo masakër mjedisore. E ardhja e Mirditës është turizmi, është mjedisi, është natyra. Më 28 shkurt, Bashkia Mirdit pezulloi punimet dhe gjobitin kompaninë me 3 milion lek për shkak të mungesës së dokumentacionit, por kompania e vijoi punën pavarësisht vendimit. Ndërko vion beteja ligjore e banorve me kompaninë Sang 1 në gjukatën e apelit. Ndërtimi i hidrocentralit dhe i fabrikës së ujit, përveç se po dëmton mjedisin, po ju merr burimet ujore banorve që i përdornin për vaditjen e tokave dhe baktin.